Queenie YouTuber, Queenie Gamer, Amir Sarat në Gamecast TV, unë e meci, jëmë që tu me Shukin, ka, me afi. Gafin, edhe me Kanin, po e kena edhe një guest, një musafir shtu, Vali Corleone. Vali, a kiti që ka me thonë, boj? No. Ha? O, Vali? No, skuza. Qëtë gure, pëtë allo? Është mbretet e Tërqis, Turkve, Patalo, Qigure e Qan, veç e Meksiko, Tëgjere, në Zvicër, në Dubai, mbretet është gjëllë mi erë, Patalo, skuza. Miro, Vali, dalë pak, Vali, Vali, vërë frym pak. Vali, Beci, a që mujtë mja bo Valit një kërkes me nga dhënë do pare, mërë, për se jena në zonë. Po pre Vali, a komu si me nga i gjuj koferat shtu penaltit, a mundësh? Ta shgjuj, shoj, shoj. O, Vali, Vali, shoj, shoj, Vali. U të shë këmë do një marë, e. Lej, dhe të mbushet kjeri. Lej, bre, mos i merë, bre. Kani, merë pre, kush dul kuj, kush kuj kujni? Kani, kani, mua pre kani le, le se du mi marë, borë, le, borë se, o hajnë. Që të përgjys o hajnë? Që dul hajnë gjithë, që dulën hajnë? Së ledi mi marë po ferin. Qërë, le marë njerë e mu, të në ju e tjerë. Hajde, hini, hini. A dhe këtë kanë njerë? Tonë kanë njerë, hini, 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 hini. E, po, po, shduke në këtë ferat në doke. Që tja ma shumë nga rruga, ma shumë. A dhe kani, hin dhe mund kjerë, hin. Hajt, hajt. I vite kjeri non-stop me cise me një vend po zhduken, qashtu. Ja, zhduken kjeri, ashtu shtu s'ka dije. A, po zhduken. Jo, më dhe që ku ka që po dalë, prit. A ti, ha? Po unë e kom randin tash. Uhu, skuza. Me vjetë po shkojta. E, më falni, a dini se është ermoli këtu me neve, se është vali, po ermoli, po da. Skuza. E ka kap zhiti. Skuza. Prit një, prit një pak, ka dole, ka dole, orë e në topu. Element. Element, e? Nërmal, përshëndet njërë se kërë... Që 30 komplejt? Ha? 30 komplejt. Po mongër qëkullada 3 kila. Oh, shit. Sa shpej po bot pare, shtu e... E shkoma, va ka drita. Se? As pëshetja? Ta shpësho. Prit një marrë, rritë anë dhe ti merë dikush tjetër. Vesh ti boj 5 milion rafsh. Sa i bore? 4-400. Skuza, të të mlevën pak, të të mlevën pak. Rëvës... No, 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 no. No, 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 no. Kofere, kofere, elemente. Elemente. Shkuj, shkuj, në Dubaj, skuza. Kuku, no, që e. Që të kofere shkuj në Dubaj, skuza. Në Dubaj, në Dubaj. Në Dubaj. Kami, para se mi marti qëto, po më shtini erë nga rojë, kësyri që a ki po upgrade. Hajde. Hajde, to na morim në porena. A një goti? O, po, po. Skuza, shkojmë skuza. Shuk i bash zote që e dreqet karakter burë. Që dhe vëse pako burë. O ti gapa, shurni kjo? O, be. Ma shpej. Aj se dhune këm banesin këtu. Jo, fëthira, krejtve. E pranova. A kini mshel syt, a kini mshel syt. Po, po, i kina mshel syt. Mshel një vesht, mshel një vesht. Edhe vesht i kina mshel, hadi. Qyqyn, në apartamet. A lem njerët t'ja fus pak bari që aty. Mosë pëshur t'lutna. Es t'ja pëshurin banezën kërë. Po, shisha qëtu, se ermali s'ko ka këtu me pi shishe. Ja, i komara ka. Ta qoj një une, me ci. Qo? O, hajde, dhe ze, dhe ze. O, shumë haja. U, lema, lema, lema. Skuza. Ku e ki marrë që të mollë. Skuza. Skuza. I kine ju ka përdojnë. Skuza. Futja te i ka shërë. No, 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 no. No, no, no. Gjallosh. Për të qëve që dhe një t'ja fusej. Ikshë. Gjallosh. Ja, më përda të mu pak. Qënë ke bërë të rërërë. O, veç u bona drume, një u bona druhe. E, apo veni për osht. Prejt, pa ku kejt, kejt u bona druhe. Se malli, malli fort, ko ka shumë malli fort. O, zot. Për ta ngrej dhe unë një, ta ngrej. O, o.
A që e pas ke qëtë malë, për Dubajt Ermali e ka prua? A, Vali, Vali e ka prua Ermalit, Ermali njeve. No, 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 no. No, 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 no. Shuki që e ullë aty pash zote. Po, po pras Ranin. Ranin, ha, o. Edhe ti tonë mu në pushita. O, po, po. O, edhe në pushitu. Na jena ndryshe, drën din din, o, po, po. Sa ku me zgot këto. Tash... Kjo fërra, për një këtë pja huq me që ky kanë, ky shuki hiq. Në. Edhe edhe në partë shumë pja fut se do të mu këfil pak me raki. Po rakia special, mu ka prubu. Për teleskopa ma që trubula jo. O, gafi, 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 këqy dishka kështë ma shumë. Qeko e kanë bo glitchin, që e gjeta, shë? Kur po qyri në teleskop po shijet mirë. Ja, ve. Po pasha zotën. Që, kejt pash po shijet. E lë këqyri edhe une? Haj. O, mos këqyri, këqyri dishka të meci, që patika të rej pas ka ble meci. Fu, fu, fu. Sa më patika, kucët i kom? Teleskop. Shukit, ka ka bari, a? Gips t'ka bo. Eja, i kini u krej qështu pika ekranin. Po, be, krej... Trubullu, ba. Po bre, nuk o qështu për një me, nuk o qështu, jaronat e mi. Ta pi një kod, një kod. Ate gjus, gjus, gjus pak. Ver të kuqe. Gjus i shola më këfil, kjo gjusi. O, qil, qil, o. O, qa kishti që t'ka një që të gjus. A kone e sa mira? Alojnë të bia. O, bac krejt, e kom, ku shë ka qënë kohore, vlo. Ur, shka ki qitë mëre këto? Më trublovi krejt që ta se ku me vyu. Këtë jëmë trullova, që shë ka ma qëtë banesën. Aaaa! A, që që ka këfilën, jëmë ka këfilën, e më tërga... Po këfilën e. Aaaa! Më këfilën sytë. Ja, po vini se për ju qësë jashtë. Erdha në garaj, bur, erdha, erdha. Së për erdha për ti. Mërën e shukin, se shukin. Po shë ka qënë pare pinetit, mëre? Po shë pështë të shukin. Ua, që bëmveja, e, bëmveja. E, nga rohë më së mbani... Ate t'ju jepi që t'u do pare. Mere një. Mere një nga një basmeje. Qërë e a bugatin e... Shumiri ki po që to kjerë këta një. Shumë fort, e. Pare e, pare... Gjdo hap, kom pare. Meci është baba i pare, dhe. Që që e ati kofera, nga një tonë e, shoni edhe nga një tonë. Ode, shlo një kejt, shlo një kejt, më zonë. Shlo një kejt, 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 shlo një kejt. Garajë a parti! Kusa milioni u ishtu të ka një garajë, e? E, ka një duke kejt shu që të dy orim të gajt bas te e kur gjo s'pëm. Ma shlo zonë të kom shlo. Po ti merë shuki o burë, shuki të ima s'parëve, mi të gjenki. Ate, e, ande që ka po bojmë ka një? A. Hate, mere një kjera dhe qëna jashtë, dika për 4 veta një kjera, une... Qe kuruma, qe kuruma. Mere, e, une pi u kalëzve që ka pobojnë. Mere. Oke, veç ti mu mitë të para, aban. Aban, une për para se vili? Ja, ja. Ja, rëj për masti. Mere një që të para që pi manu 2, 4, 6, 8, 10, të kuu që pas ka këtuna. Mere. Hini, hini, tash bojmë qka të thëmë une, hini. Pritëm një pritëm. Këtë dhe kofi një fundit të me Prita një kufer ka me të ti. Prita marel një kufer se ka me të ti. Ate prema shpejt një kufer, një kufer, një qini ki. Qëre këtu ku i kina mbi krysa dhe meri? Qëre këtu, qëre këtu, hec tu. Ate meri. Hec mëre këtu? Ate meri, zi që sopo ti jepim. O, qiu! Qiu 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 mas pare. Dale, shtin, dale, dale. Hyp për mi kjer, hyp. Hyp, smungës të duke. Hin bre kjer. Ate bre, ate bre bo. Hin kjer bre bur. O pare milion. Le, se kina bo. Nisto. Po po shkojmë tash. Qa shta shtu e bojone, veç nisu pak qëtu në rrugë. Dalu qëtu, dalu. Delni për kjerit. Po? Që? Delni, afroni qëtu. Qëtu ka jo më në rini qëtu për balde. A pëtush për putha? Jo, bre borë, anë i ty me të puth. Niko, une, jo më jarani fort edhe du me që shukin të frizeri burë edhe ta t'ja blej peshat burë. Mos, po, a jes t'i androjmë teshat, jes t'i androjmë teshat, hyp, kani, që mas pare t'i frizeri për qojmë burë? Ate t'i t'androjmë mo me regullu pak vetin burë, se shumë e kalëshu vetin, hate. Shumë, shumë, shilan. Hate, hate, qëna, prit, a e qitet dika? Po, hate. Qitet burë dika njeri, se maroj me qitë karakter burë.
qa shumë që ka karakterin kesh edhe modiri s'ki kemi dhëmë pare. 2000 kom jam bush ati na dugojnë kofera. Besëm një. Ermal, fol diçka, birë. Mos vjen marrë. Element. Ermal jo smut. Ta fjallë, qa fjallë mira ka foli. Oh, ka po. A e na të frizeri ma spori qa? Po po. Skuza. Elemente. Dalu. Ez del. Del pikeri. Del pikeri. Mos pu. Qa si duhet ata e mysi për ty shumë. Mos ulti, le. Jo, jo. Ullu, hadi ta kshirin. Hajde. Hajde, qëmë që... Vesh njerë ta këshin qëtar frizuro ka tonë vetë kështu. Po, vetë. Hajde. Apo i përqen? Qka mëra, lo se kin dru? Roje mëre, fut jenë tërë. Ja. Ja? Dhe bo një staj. Do pare që sajna qëtu do kofera tjerë qo i kani? Tjerë qoja da u reqëtu. Mere, ka 2000, 10000 ka qëtu. Hajde. A e ndryshrove mo njerin? Qe, ka dale batski. Jëmë të që flokë të nëllë tash. Po të nëllë t'i pate. Qe? E, tash. Ama? Tash të ndryshon kjo. Nëllë? Eja, a vere si e kjartë mi pre flokëta? Qa buonë mërë djallë? Kani? Po që? Ha? Qa e ndalë aty, apo menon t'i qka? Ha? Ha? Kani ko ka me iluminati, këthëu? Qërja gafi mbase i. Ky ko ka shpilën që... Edhe une që ka puqin e kam... Edhe ty ko kja? Nese edhe une... Edhe une majtë. Nam, falës, qështu i na? Me illuminati na. A dhe mërë mu ndrohë, ndrohë? Po që e burë, po që ta, po runa? A dhe qitë të vesh mjekrën që është dushë dhe ec me qëtë mu vesh. Ec! Se zbërë kështu mu burë. Vesh ta shëtë shu dresh. Gjyrën e flokëve mi andru ka... Shuki? Po? Jo mërë s'ka nevoj, se ta shja stilin. Që të vetë në kushtin ziri, mërë burë. Me shëgjeri kanë zjelë. A? Që... Ta shë apu i pëlqej vetë, i thash mahol me minza. Jo bre mahol, trash vla e moshku. Që që kanë vetë latë. A përshë që kanë sitë dhe frizura. Hade, që mu hecë stilin me të andru me dveshë si sikur zëtni. Mjekrën, burë. Mjekrën, mjekrën. Shumë mjekrën pak dhe të shi i kimet. E të qita pak. Hadi ti bish për shkat kena pagu. Po nuk hadi. Qekë njerin. Ndreqe si qiton në foto qëtu. Që të poki në foto e? A të poki, ja? A, krejt si të poki, po mdoke që kështu, ha? Jo, mëre. Blokoj, blokoj me së më slivisi. Jo, për ashtim e ata përth. Mos e marrë zhileti një prej. Salat. Shaka bo ma kështë. Kuk, kuk, kuder pas ka qik. Shaka bo. Dhe, leqë shtu frizurën, leqë shtu. Leqë shtu, gej. Gej man. Leqë shtu. Gej man. Suza. Masha Allah. Dhe ma mu në hotel të pari në shkoj me ta. E ti, nëtë, shka të kanë një roza të vlog. Une jem gjoki. Hadi tash, amanet, ka qërë njeri. Shka po Heki, krejt flok. Nuk, ndronë tash. Qëtën me t'pagua, tash t'pagui. Edhe pak për i shkurtaj. Ju, unë gjapet e ki kjetëri. Qëtë pare si t'ka plës. Shreja pare si kur shihun që shu se. Shreja pare si kjetë. Shreja si se, shreja. Shreja pare që kjetë, shreja. Shreja dhe shamblojnë pare bicin. Shreja pare? Po s'kaj, t'shava. Trus e njishin. Pe, kum trus. S'po bën. E po rajnë e këtë rusë, se ka të rusët. A e ta të qërën që është për bënë? Së po do me në avonë. Qe, 560 dolarë. O peqa të vizurë, hadë se po kom qef me dveshë dhe hecim. Hajte. Hadë, hecë ka një, groj kjerit. Se e mytë më Bashka policia, pa qështë një erë e në akun. Tërë është të lesë njëri, ne. Që e prit të apiri? Më zërë i pikirit pa buhek. Ishë më standini. Bravo. A dhe po dolim që të që. A dhe ta veshim njërin shpejtë, shpejtë dhe... Edhe ta këfilim njërin pak burse, lasëm në pun. Po në del njëri desh. Inë që aty të gashme, Lypi.
I kom mërë unë e këtë qështoj kom të blene. Qërët mërë unë e s'po shosën? Tora të atesha i ka të blene edhe një parë si ka të... Hajtë, a, shpipët! A, dhe shuqyr, lejsh tu. Hello, hello! Hajtë po bëjna pak pare. Hajtë bëjna dhe pak pare. Shok, më mërmendis su ka pëlqy që kjo video. Mosërë në me bo share, like, comment edhe i dona... 500 lajka plus për me vazhdu qështu që si 700 lajka 700 lajka po thojnë i dëna për me vazhdu 1000 lajka i dëna për me vazhdu që si i dëna ajt për mu se jam smut 2000 për Elmonin që smut për Gafin që e ka fitin smut 2500 ka dhe vazhdojme që si